Faleminderit shikues të dashur të televizionit DTV. Jemi këtu në sheshin e Gjilanit, ku do të realizojmë emisionin Ke Kismet. E bashkë me mua është Femi i Sufi. Zërtri, faleminderit që pranua të jeni pjesë e emisionit Ke Kismet. A mundesh më të tregu fillimisht pak për fëminin tonë, fëmirin që ke kalu? Fëmirin tëme, në atë kohë, u kom pak e fështirë. Unë nuk kom jetu në fshatë. Kom punu në kamenicë. Po, ko maskuas, të ndërtuhet, të regulluhet të një e këmohë fëmërinit mirë. Komponu e shumë, fitime, edhe atërin kom fitimet matë mira, edhe kemi ndërtuhet. Mas asaj të një, im feju. Cfar moshe? Cfar moshe im feju? Im feju e ka 27 vjeqarë. 27 vjeqarë. Pa shorte na e ke gjithë vetë apo për mes mësitit? Për mes mësitit. Kush u konë mësit? U konë, më ka zhute një motër. Po. Edhe, masë u bu mësit aje motëra, të një realizoj që atë planë, edhe një kohë erë dhe mu martu, i martu 75. Tregon pak për dosme, që shukon si ceremoni, sa ditë ka zgjohet dosma? Dosma ka zgjohet pejtajtës dheri të honën mazdite. Edhe që shukon si ceremoni? Dosë më konë e mirë, me muzika, me gjitha. Atër po u konë, që më thonë, u konë e kohë e mirë, edhe kemi pasë dosë më në fushë. Dhe me thonë natyrë? Natyrë, qaj është. Sa dasë mori keni pasë tu, ma u konë dosë më madhe? Po, ka posë 1250 afër 300 në qëtë. Dosë më madhe, po, a e keni bo dosë më në përbashkët bura dhe gra një venë? Në domas. Në domas. Se u konë në domas? Se, që është u konë atër koha, u konë që me më konë në dome. Së ka posë demokraci së kërësatë. Shqimër zakonisht janë përgadit për dosma? Gjellën. Gjellën, qëfar gjellën? Po, gjitha gjellën atë në konë, atër me theshe me do kazona. I konë ata zmeqarë që thonë, që i dinë me përgadit, i kanë përgadit për gjithë dasë murtë. Pra që motra u konë mësit për ty, pa e ke japë motrës në i dhurat diçka për mësit ni? Jo. Jo, kërë gjallë, kërë gjallë. Së kërë pratit, apo veç? Jo, jo, veç i gënë falem më ndëru, ma shumë veç. A ki grunë halë o gjallë? Po, mirë, mirë. Kërëgëm diçka pak ma shumë për to? Grunë, mirë është, ka punu për në nështë në penzion. Penzion e kemi 5 fëmi. A jënë të martu? Po, gjithë, martu më njënë. Kur fëmija kanë vendosë për fatin e tyne dhe kanë orë në shpe kanë tregu, cila o kanë këshila që ja u këdhona tyne? Po, këshila të nkona të që i këmë leju. Veq që këmë posë me thonë, mas pare të bisedoj me prindin ati djallet, këmë bisedu dhe hokeju konkret. A ki një pa mesa? Po, i kam një 17. Tregon pak për dashnin që e ki për ta. Ose ma mirë me tonë krasoj e pak dashnin që e ki pas për fmit e tu, edhe tash për një pat e mesat. A krasohet si dashnin? Unë e kam një mes, djallit, e dashninja s'ka kufi. Edhe për një pat për dvojza nuk ka dashnin, s'ka kufi. I du shumë. Kri qepet jam bënë? Po, kejt, gjitha. S'kejt, qka kanë dëshira, jam bënë. Qefët fëmive, të fëmive, po ja ungëm, po të regon pak, a i këndi mu u grusë rrëth punëve të shpise dhe a i këndi mu me u përkujdes për fëmit kër ja ungon të vegje? Për të gruja ka përnu, i më përkujdes unë shumë për fëmija, për punë të shpise jo, se s'kom pas kohë. Se edhe unë im kënë të punë. A, po, aja ka vujtë, 5 fëmi, i ka rritë, i ka... A, kështu po, i këmë këshirë edhe unë e fëmi shumë. Në përkujdesa për punë të shpisë, këtë gruge ka përkujdesa.
kanë gjelëz? Jo. Jo, asë unë asë grua. Por me pas një martes të lundër, qështë do të me vepru bashkëshorti ndaj bashkëshortës apo edhe e këndër ta? Ata do të me pas një besim me zveti, mas pari. E është e lundër që e martes, mësë po pas balëgjëfime me kumedi shka, më pas nga të resa, më ndërru familin, më ndërru familin që e oke. A keni pas nëjëherë nëjë mësë marveshje gjatë martesës, nëse po, që shi keni zilë që ato problemet e vogla me shifti? Jo, s'kena pas. Vesh kanë herë për thmi, grindet e vogla, se jo, s'kemi pas kërë. Cëllë keni lëshu pa ma për para? Valla, të dytë. Të dytë. Të dytë. A keni të këshilë për tri që po martohen tash? Po ta tri që po martohen, tash orë shumë kohë e mirë. Po bëgënisën vetë, po martohen vetë, kretë vetë. Po këshila e është e jeme që mësë më martu pashtëri. Masë më kry shkollë, që ajo këshila e jeme. Që mësë martu pashtëri që shë po martuhen në moshë e re, po më shkollu, e masë shkollimit me bo martesën. Që ajo këshila? Po, po, që ajo është. Qojmë shumë raste që nuset e reja tash nuk kanë qef me jetu me prente e burit. Qka me ndonë ti për këto? Po tash për di, vire, vire, tash për katë mirë mu për dvoz dhe reja, a të unë e për. Të unë shumë jeshtë. Që shumë një raportet ti me nuset e djemve? Shumë mirë, shumë mirë. Mu më ndërën e ndërëj. Amo te për mirë, te për mirë. Kasë, edhe gruja që ashtu. Edhe gruja ka raporte shumë të mirë. Se unë e kam vesh një djallë, e kam një mesë, ato e duke shumë, edhe rrimë me neve shumë, raporte shumë të mirë. Edhe me djallë, si me rejës, në krejtë. Po du me të kësi basë shumë viteve, nëse e manë menë, kur ke shku për erën e parë të familje e grusë, të meqtë, ata kanë bëjnë ajë lojë ashtu që ka qenë tradit në atë ko? Kumë dëgjua për lojën a mu jo. Ti s'kam qërë? Jo, mu jo. Jo, mu s'më ka se, edhe gruja si ka leju e veç jo. Se si ka leju e kanë temperament? Po jo, veç ashtu më s'pojdojnë dhe qka se jo, jo, s'më kanë bëjnë ajë lojë. Kumë dëgjua që kanë bëjnë lojën a shumë, a mu të unë jo. A kënë të një përësi ose falenderim për bashkëshortën, që ndoshtë akur si ke thonë po shfrydzon rastin tash për mes televizionit? Gjithë i falenderim, që shuqin si rejen, nipat, vojzat, gjithë, se une vojzat i kom martume, për vojzat kanë edhe mesa, kanë... Stërgjysh dhe me thonë? Po, stërgjysh, e mirë tjesë s'ka. Po të falendrej për kohën që ndave për emisionin ke kismet dhe refeve për jetën të ndonë. Falendrej për jush.